Hello, mirë se tek një video re për gaming. Edhe unë pe luj lojen e famshme tastiera me çokoladë. Oh my god, sa cute, veç kqyreni çfarë tastiere cute. Nejse, qysh pe shihni, une sa hina në loj, pak pare, edhe veç, veç kom nejt qështut, edhe kom bo diçka. Punë shpis. Edhe mu paska bo level 14, se nuk o që e kum lujt. Se kum lujt e që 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 këtë loj. Edhe e kum pa që është shumë e famshme edhe pse jo mos me lujt edhe une. Atëherë po rri edhe pak qëtu ta bëj e, spinin deri e, level 15, me kqyr se ku po shkojna me level 15. Oh, paska një do fansat mi, kqyri? Edhe këta po lujnë bashkë me mu, okej, okay, presim. Okej, okay, level 15, hajtë kqyrim a mundem me kalu. Oh, balerina cappuccina. Uh, nuk e dita që paska asim. Okej. Okay. Oh my god. One win. Çka preka qashtut? Okej, hajde të kalojna. Uuu, balerina cappuccina. Tralalelo, tralala. U, mundem edhe këtu me ecë, a? Nice. Uhu. Me level 15 Oh, nuk e pash. Atëherë A di çka po bëj? Pe blej qëto Diamond Treadmill Kjo koka diçka ekstra që na mundem këtu me Me ngo ma shpejt Okej, ta blejna tash qëto Veç pak, a e blejtëm na? U jo, e paskem ble nime. U, sa shpejt. Kqyrne sa shpejt po hec. Do të me bo speedin shumë, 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 s'po di sa level po duhet me hit. Kqyrim një herë na, se çka kena këto. Sound. U, po më shimi ndru, chocolate candy. Qysh është chocolate? Oh, far soundi. Uh, candy. Veç tani shqipe qysh është. I, sa cute candy, koka. Uh, ta provoj qëta? Clacky. Çka mërë kjo? A, jo. Jo, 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 kjo. Atëherë, creamy. Edhe creamy shumë e mirë, valla, tepër. Pe lo candy, se po më pëlqen zhurma candyt. Uh, 60 Robux sa kokan këto tjerat. Mi ble, a mo të presim njëherë. Çka inventory... Oh, kqyre? Kjo koka uh, si skin për mas që, që, që po del. Nice. Koka cute. Oh, që kjo me galaxy. Oh my god, sa të bukra. Mu që kjo të më pëlqy, Supernova Trail, ose që kjo. Ose që kjo, ose që kjo, edhe galaxy e bukur. Ama nuk pe blej me Robuxa, po, po provoj me fitu uh, që si kupa çka jonë. Aura, edhe aura paska, wow. Nice! Dhe sa kena mbri? Presim, shkojna deri në level 30, okej? Po shkojna deri, deri në level 30 edhe me këqyrë se sa shpejt hec. Hajde se shumë koka me prit deri në 30. Ta lojna deri në 25 dhe të këqyrim se sa shpejt po hecim. Hajde. Uuu. Nejse, këto të parën muj me kalu. Oh my god. Okej. I, balerina. Balerina po do me më hongër. Okej, oh, rash poshtë, no. Hajde, ma shpejt, ma shpejt. Hajde të këqyrim deri sa edhe ku mundem me shku. Oh my god, so cute. No, rash poshtë opet. Uhu! Oh. Oh my god, okej. Okay. Zhurmën e kum lon opet çokollade, se ma cute po nijet. Oh, ishallah s'më del ai far topi, jo. E kalu, oh, stage 5 jom tu shku. Nice. Oh, sa i shpejt. Oh, po mi merr met. Oh, për fillimit po më qet ka. Oh my god, po duf ka, ka dal ka dale edhe mirë mi kalu këtu. Prit, prit, prit. Shpejt, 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 shpejt. Hajde. Zhurma çokoladës. Oh my god, bash çokoladë që ma konda shumë. Hajde edhe qëtu. Nice! Tash jena të shku... Oh, u zhduk! E pse u zhduk ajo? Prit mu bo ma e shpejt, bre. Bona ma e shpejt, bre shqipe se... Ta blej që ta qka? 2x speed. Ha, ngoj ma shpejt. Dy herë ma shpejt ngoj. Okej, pe blej. Ta blej edhe ma shumë. Për me ngo ma shpejt. Juhu. Oh my god. Okej, po, po të nimoj ka shumë që kjo. Oh, sa po të nimon. Prit, prit. Qyre, qyre, sa shpejt po ecë? Wow. Me 40. Oh. As një minut, këshyre. Uhu, sa mirë. O, me nëzë për presë me marrë që si aura, edhe une. Amo mu më pëlqej një aur tjetër, supernova ose galaksike shumë e bukur. Oh my god, qyre sa shpejt kena shku në level 41. Hajde. Okej, po shkojna se së të mu prit. Let's go, oh, sa e shpejt jom bo. Oh my... Oh my god, shumë e shpejt edhe syt po mi merë, qyre. Edhe ato sende qka jonë e, si të poshtë që do të me këcy, kjo pi kalon vetë veç të ecë. Uuu. U, shumë e shpejt jom bo. Oh my god, ko veç kur të bi poshtë. No! No, heck! Mos më thuj që duna edhe ma e shpejt më bua. Veç pak, veç pak. Hajde, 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 hajde. Uhu! Oh, u, a moj edhe qëtu me kalua? Nice. Oh my god, shuj, shuj, shuj se e kaluva dhe qëto. Okej, tash që ko me bo? Qështu ta? Ka hungër çokolada. Okej, let's go. Hajde edhe një... No. Hajde edhe një herë, shpejt. Shpejt, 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 shpejt. Oh, na! S'mujta me këcy që aty. Hajde edhe pak, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Oh my god. Shumë e zëshme koka kështu të ka njerë. Veç e teke që këtë topi. Qështu? Edhe ta shkaloj. Nice. A më sa luje mirë. Mu hek ajo, këtë po harroj. Pe shkojna ta bujna edhe pak, deri në 45. Okej, 45 e kena bo atëherë, veç pak se po është diçka qëtu me bo rebirth. Uh, oh! Çka, çka bo mëre level up? Sa shpejt po shkoj? Ah, me bo rebirth bona ma, ma e fort. Prit sa herë me më bo, a jo, tash s'po më isha. Oh, nice. A ne prit shkoj qëto se shpejt pe e kry. E bona dy herë rebirth edhe jam të e kry e, shpejt levelin. Qyre sa shpejt po shkon? Nice. Të presim deri sa të bëhet 50. Dhe i që atje e po tani me. Okej, e bënem level 50. Oh, sa e shpejt. Oh, oh my god, shumë e shpejt. Ama ku po je edhe shumë i shpejt, dyqysh. Po, po t'i merr met. Oh, hu. oh my god, topi. No! Qaj topi. Okej, e kena kalu edhe që ata me çokoladë tash. Oh, du të me kalu shpejt që to. Oh my god, let's go, let's go, let's go, we can do it. We... Oh, qaj djali sa i shpejt, no! Okej. O, qaj djali sa i shpejt. S e, Te stage i 8 kena shku. Tash? Qysh më gjitë? Aha, ksh... A, deka. Revive. A ja vlen me bo revive? Hajde pe bëj një herë. Okej, që një, a? Hajde shkojna shpejt, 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 shpejt. Okej, let's go. Let's go, let's go. Ah, sa të shpejt këta tjerët. U, qa prej ka mëre? Tre që... Aha. Fitova kësi kupa. Kom fitu kësi kupa, qyre ja moj me bo rebirth opet? Po, po më isha valla. Hajde ta bojna edhe një herë rebirth. Se unë e tash deri sa të bona... U, më sheh një vesh i Unë e tash deri sa të bona e fort, tash të tamon, apo din. Let's go, level up. Qyre mër sa shpejt jena tu shku? Wow. A, edhe njerë e rebirth me bo. Oh. Oh my god. Okej. Okej, u bloku krejt. Oh my god. Po du po kam që me marrë që si bre. Hmm. Me marrë Aura. Aura Galaxy. Oh, që kjo e bukur shumë valla. A mo pet ma e bukur galaksia. Water Aura. Fire Aura. Wow. Just wow. Hajde, hajde. Okej, tash mund dhe me shku. Shkojna tash uh, shpejt që atje. Hajde ta këqyrim shqipa mund dhe tash me shku qështut. O, sa shpejt po ecë veç. Tepër shpejt jom tu ecë. O, ko më rrëzu! E dita. Ko më rrëzu, bro. Se shumë shpejt tu tu ecë. A, rosh. Hajde edhe njëherë ta këqyrim. Hajde, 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 hajde. Nalu! A, as, as po muj mu nalë, a më beson? Okej, e kalova që ato e me të zotit. Tash të presim kjo, mos zhduket, se qyre? Kur po zhduket muj me ra poshtë. Atëherë shkojna shpejt. Au, no, far na fo, ke burrën e... Okej, ta kalojna shpejt. Nice, e kalum. U, shkojna shpejt, mos na han kjo çokollada. A, gabova qëtu. A, gabova që aty. Shkojna Okej, kena mbrit tash qëtu Ta presim një kjo çokollada le të shkon Edhe na mas kësajna Ku ku se pe prekim këto Okej Tash mund të me shku Shpejt, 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 shpejt Uhu Tash edhe këto nelt Se jena bo shumë shpejt Najde Hajde shpejt, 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 shpejt Bravo Bravo bre U, tash këtu qysh është Au, qysh koka këtu Veç ta shoh rrugën se nuk po di qysh me shku. Okej, qështu? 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 Oh my god, kështu ra poshtë. Qështu? Qështu? Hajde bile qëta ta kaloj. Let's go! oh, 500 kësi. Nuk po dija me prej ka hiq. Ky arushi? Uh, arushi! No! Shpejt, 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 shpejt! T'ikim prej arushit! Wow! Ta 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 ta. A mundem qëtu me kalu? Po. Wow. Jena bo shumë të forta. Na. A mundem tash që ne na i mërë me shku? Oh my god, shumë vështirë koka. Okej. Okay. Uuu, qysh koka? Oh, rash poshtë. Ta bojna një revive. Veç... A, nuk... Ti marrë qëto. Deshta qëto mi marrë, një mi. Atëra ka nej se me një mi një me? Veç ta këshyri. Uh, rebirth, jo, kjo. Hmm, me një mi. Veç glow aura koka. Jo më gem... Jo më së kjo. Aja me një milion. 1300 i kom mëne. Blue Trail e marrë këto. Hmm. Po presim edhe pak, bro. Presim edhe për të pet të bojnë, të bohemi ma të shpejt. Na duhet mu bo ma shpejt neve. Oh my god, këshyre sa shpejt kena shku në 81. Oh, qyri fansat e mi qysh po rrinë këtu. ah, ti përshëndeti. Hi. Oh my god, krejt këta janë tu e lujt shumë shumë lojë e lezetshme valla. Tepër cute, tepër po më pëlqen. Ta bëjna deri në 83 edhe po nisena. Të këshyrim tash a mundem me shku edhe me kalu qatje. Hajde. Edhe pse ka më konë valla boll zor, edhe pse fillimi... Huh, boll zor është. Let's go! A, as më ka prek balerina ka... Oh, më ka prek e topi. Qyre kësej? Uh, i shkovane. Këshyre. Qyre sa shpejt pi kaloj. Uhu! U, pshtova! No! O, gjithë i bi vetit mësysh, pasha zoten. Gjithë vetit mësysh i bi. Hajde, hajde! Hajde, hajde, hajde. Hajde edhe pak. Oh my god. Ta provojna edhe njëherë. Qëtu pak ta ngadalsoj se... Uh, uh okej, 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 prit. Uh, sa i shpejt qaj djali. A mo shumë i shpejt ke qaj djali, a? Pe ta presim këtë çokoladën, let... Po ku mëre më preki mëre o zot i madh, po pa na fa kisha kon. Hajde, hajde, shpejt, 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 shpejt. Inshallah, okej, okej, uh, okej. Hajde shpejt ta shkojna. Uhu! Ah, jo, jo, mos shkoj ti qik. Ma, ma, mos shkoj një njëre. Hajde tash. Tash mundem. Ta presim edhe këtu. Ah, u vonova. Mirë është. Mirë është. Shkojna shpejt, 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 shpejt. Uhu, okej. Okej, kjo ke qështu si të këcyja? Ah! No, no, s'kom nerva. Revive, revive. Revive ta bujna. Okej. Ke qështu... Uh... Shumë noob jom, a? Ka njerë shumë noob jom. Pet. Okej, qështu Ta këshyri veç rrugës se që kja rrugë nuk po shihet shumë mirë. Ah, no! Ti edhe kur po do mu nal, nuk po mundesh. Mos. Edhe kur po do mu ndal, s'po mundesh o burr. Pet, a muj edhe qëto a? Pet edhe qëto pak. Do vazhdoj. Okej. Hajde. Ka dole, ta kalujna qëto e, ma me qetë. Edhe pse këto veç po duhet me kalu ma shpejt. No! Okej, shuj, shuj, shuj. Shuj. Hu, e kalova ma në fund. Ti e kim këti farë teddy bearit. Let's go. Ku kena dek na qëtu, a? Okej, qëto na kena dek. Shkojna sipër edhe, oh my god, po tuta me kalu qani, ku me hup. No, ku me hup. No! Me të paren hupa. Amo opet pe bëj revive. S'kom qare pa e kalu qato valla. Bele qato me kalu s'kom qare pa e E fundit o që pe bëj revive, nuk e bëj mo. Nuk e bëj mo. Okej. Let's go. Oh, sa i shpejt qaj djali. Oh my god, shqipe, urom një fat. Okej, shkum. Hajde edhe pak, hajde edhe pak. Oh, tash që atje, a. Ah, s'ka shans. Duhet opet, pet mëso rebirth me bo ma mirë. Edhe opet qëtu. oh my god, që shpo bëm fillim, sa shpejt. Ti këshyrim shqipe që të soundat, po kom qef. Ta blejna, po kom qef me ble. Edhe mi këshyr që të soundat që janë. Honey, ose që me ren, premium. Ha, premium është me pare. E, soundi ujit. Oh my god, so cute! Haha, soundi ujit, shumë cute. Bubble. Oh, shumë po qpon kjo bubble. Christmas. I, edhe kjo cute. Edhe Christmas cute, lava. Au, kjo. Si vulkan. E mirë edhe kjo, honey. Okej. E, slime. Oh my god. Edhe slime i koka cute, edhe snow. Valla si me hec nëpër borë, qyre? Po, valla, ama opet e kisha lon, uh, qekjo water më ka pëlqy? Water, pelo. Si uj, haha, oh my god, shumë cute. Me, ta blina edhe speedin, pak me bo ma shpejt, let's go. Edhe njerë shto. Uhu! Nice! Hajde. Ta lojna pak më mush deri 100, okej? Ta na vazhdojna. Okej, deri 95 ma shumë nuk po pres. Se me zor po mushet. Atëherë shkojna. U, sa e shpejt jom bo. Oh my god. Çokoladën e kom përmas. Why? Okej. Shkojna opet. Let's go! Oh my god, sa e shpejt jam bo! E kom çokoladë përmas! No, no! Prit, prit, prit qëtu, okej? Pret qëtu. U, është mirë me marrë qësi, amo... E marrë të ajo tjetra, një mi qa o. Hec me shpejt, shpejt! Okej, pështova. Uh, që nejt... Ah, no, deka! Deka, opet deka, uuu. Oh, sa e fort që kjo. Ho, ho, okej. A po ju pëlqen soundi i ujit? Ta bëjna me... Me snow. Oh, oh, oh my god, po shkelim borë. Okej, oh, sa e shpejt jom bo. Tepër e shpejt jom bo. Tash deri sa të shkoj te ajo. Okej, shqipe opet kena, mbli, kena mbriti këtë teddy bear. Au. Inshallah tash qëtu muj me muj me ia dal, okej? Që qëtu, inshallah, bre zot. Ah, hajde se shumë zor, pasha zotin. Pasha zotin shumë zor. Mo, mëre, po pse, s'po muj. Pe ta bëj edhe një revive ta këqyri. Shku në Robux sa të bu revive-a. Po valla. Opet. Opet. Hajde. Hajde, ma, bre! Qaj djali, mi mor met me atë farë zjarri. Prit, prit. Prit ta bëj edhe njëherë. Let's go. O, zotu një kom fajet. Shumë po të bën edhe nervoz kjo lojë. A din qyre mëre sa e shpejt jom bo? Tepër jom bo e shpejt. Kqyrne? Qyre sa e shpejt jom bo? Edhe pse fillimi i lojës për mu, opet jom bo e shpejt, ku se kështu ron tokë. Okej. Hajde qështut? Uh, sa zor. Uh, oh my god, inshallah më i qatje më shku. Hmm. Një, dy, tre, let's go. No! Veç për pak! Okej. Ok. Uh, what? Pse mu hek mara jo, se unë deshta me bo... Nejse. Çka është kjo? Hmm. Opet e lash soundin e çokoladës, se ma, ma e mirë më dok. Okej. Shkojnë edhe pak qështut. Okej. Item shop. Oh. Edhe këtu po t'jep kanë diçka. Me marë. Që kjo shumë. Të të syzave. Ho. Kjo po ta shtoj ka shpejtësin. A çka? Okej, let's go. Shkojna opet. Qyre tash që kaloj sa shpejt shqipe, qyre? A din çka? E, ma mirë s'po thom qyre që shpe kaloj, se pi bi vetëm sysh, atëherë po thom qyre sa zor, s'po muj me kalu. Ja, jo, më çfarë s'muj me kalu. Ah, let's go! A mo shumë shpejt mu ka bua jem, ja veç kqyre. Në fillim jom, fillim të lojës. Do më thonë, sa hina me lu qët lojë edhe qyre sa e shpejt jom bo. Wow. Cute. Të marrë kësi kupa ma shumë mëne, që si më vynë. Të marrë qësi, jade. Oh my god, sa e shpejt jom bo. A, deka. Uh, i mora 50 kësi. Hajde shkojna opet. Uh, mi mor syt, pasha zoti, mi mor syt. Pet nala se çokolada tash. Amo e shpejt jom bo qyre. Sa që muj me prek edhe çokoladën, valla. Oh, wait. Hajde. Um, qëta ta kalojmë? Veç ta shoh që shoh shqipet e mija nëse gjithë pe haroj. No! Gjithë të dosh më kthy unë e po hupi! Pe ta bëj edhe një revive shpejt. Okej, është qështu... Let's go, veç po eci. Veç po eci, veç po këshyri, veç po eci, veç po eci, veç po eci. Nice, se kalova! Oh, tash teddy bearin. Uhu! Uhuhuhuhu. Oh, një mi që si ti marrë shqipe. Ti marrë qëtu, edhe ta blej këto. Uh, ku është? Te inventory. Ta blej 1500. Qëto? A e qita mëre plus po m'del? Prit, a e tash. Au! Okej. Blue Trail. Ma jep 2x speed. Vra, vrapoj ma shpejt, do më thonë. A, për këta nuk kam valla. Për Glow Aura. Veç me ble me Robuxa, a? Një milion kjo. Hmm. Hajtë pe marrë me Robuxa qëto. Glow Aura. Yy. I'm glowing! Haha. Okej, ta këshyra du të rebirth me boj, jo, s'kam. Shkojna opet tash. Shkojna opet, let's go. Let's go, let's go. Oh, nuk po shoh hiç piksej. Glow aura. Oh, qysh e kom kalu. Çfarë aure, ej. Qysh e kom kalu, a? Prit. Amo jom bo goxha e shpejt shqipet e mia të kjo loja. Hajde, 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 shpejt, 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 shpejt. A, qëto hiç s'kom nal. Qëto veç ku me ec. Au! I rash vetit mësysh opet. Hajde opet shkojna. Oh my god, që shup ti kalu, sa shpejt. No! Woohoo! Haha! I'm the faster! Oh my god! Amo edhe shumë shpejt po t'i merr met, syt po t'i merr. S'ka shansa, ej. Nuk ka shansa. Me kalu une qëto. Na, unë përsi çokolada tash vjen. Që? Okej, okay, shkojna në mas çokoladës. E, këtu më duhet me prit tash. Ta bojna ma qështut, hajde. Stage. Hajde shkojna shpejt, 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 shpejt. Oh, sa i shpejt qaj gente, qaj djali. Okej, ma qësht... Ma qështut për me pa rrugën. A mundem qështut me lujt për me pa rrugën, mos e ma... No! No! Ta bëj rebirth. Kësi po mënoj. Okej, ma qështut për lu. A, gjithë po gaboj që atë që po këcej. Qa me bo, hajt. Bele të marim e, që si sene, kupa. Amo po du të ajo çokolada tjetër, se o ma... S'po moj kurqysh. Items restock, që kam dulli që ka qëtu. Oh. Oh. A mos kom një herë. Do të më shku një herë shpejt. Opet që atje. Hajde, oh my god, sa e shpejt jom bo, bro. Oh, i mora 50. A mos shumë e shpejt jom bo. Oh my uh, Nuk e di amo shqipe Kush është ma i forti të qka loja halal i koft. Shkojna shpejt, po kam qef me i marrë një mi kupa. Qasi? A, më hongër çokoladë, a jo. Shtova. U, edhe këtu me i më shku shpejt. Let's go, let's go! Po në gjetu moj! A, unë i kom po fajet. Unë i po ta fajet që aty. Se unë unë nguta. A, çokolada e për mas. Ajo ma shpejton se çokolada? Po. Po, valla. Ma shpejt se çokolada e mbo. Dhe qëto mujta me kalu, a mu tuta. Hajde shkojnë ata shpejt. Presim qëtu. Ta këshyrim tash. A munde me e kalu? Hajde. De qëtu po moju shqipe, qëtu pak si zor. Qëtu pak si zor bre, veç pak. Shkoj ma, ma ka dal qëtu. Ja. Të. Ma! Ko ma që aty, mora në thu. Mora në thu, se jo që une. Nuk dita, amo mora në thu. Oh my god, mora në thu. Të qështu Qështu ma ka dalë shkojna Please Hajde Nalu Qështu Qështu Nalu Qështu Nalu Qështu Hajde edhe këta shu qështu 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 Pshtum Teddy bearin të kalojna Edhe O pet së pet, sa harrova me ju thonë shqipe e lash soundin e çokoladës, se ma e mirë është dëshysh. Atë po do kërsi kur ta don çokoladën. Këto tjerat edhe pse janë me Robuksa mi ble të mira, amo si çokolada Edhe candy e mirë. Për ta lu candyn. Oh, no. Creamy. Edhe creamy e mirë. Ta lu pa creamy. Mos po ma don me creamy. Ta këshyrim shqipe. Oh my god, që tu është shumë zor. Që tu është shumë zor. Shumë zor është të me kalu. Që kjo është shumë zor? Na, nuk ka shansa teorike. Veç që po më vjen një noti, po du m'ja marrë me Robuksa e, qato. Që qëto. Për i nati shqipet e mia. Ta lujna opet me chocolate. Edhe të shkojna ashtu të ngojna, opet. Opet ngojna ta mushim bele deri 100, okej? Për me mujt me, me kalu ato tjetrën. Hajde shqipet e mia, edhe pak është me u mush 100. Let's go! Besoj që tash jena bu ekstrem të shpejt. A, a ka rebirth me bo ju? Uf. Hajde. Oh my god, sa shpejt jena bu. Uhu! Oh! Ho ho, ma e shpejt si që kjo çokolada. A më i këta me kalu? It's okay. Se shkojna opet shpejt. Oh my god, sa të shpejt jena bo shqipe pasha zoten. 100 ej, 100 jëmë bo. Fill, oh. Fillimi i lojës bro edhe 100, a mu më ka një mu, që tu më ka një mu. Uh, speed qka kum, qka kum ble. Se për ndryshe zori shkon me lujt këtë lojë. Shkojna shpejt, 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 shpejt. Ma ma i fort, ma ma i shpejt se ky djali jam bo. Ajo kë ma ma i shpejt sonë koka. Hajde, hajde. Hajde shpejt, shpejt, shpejt. Okej. Qëto të kena kujdes, please. Se po du kadal kadale, okej? Kadal kadale. Kadal kadal, kadal. Ma! Ata bojna A hiq? Ose hajt po shkojna edhe pet qështut. Qa me bo shqipe qështut të ka kjo loja që duhet ka një milion herë me dek edhe me marrë që si o fjala shumë në gati hiq të të marrë. Unë po ku qep ma shumë i kalu stage-at. Let's go. Shkojna ma shpejt. Zhurma çokoladës bro sa e mirë. Oh! No! No! Mm. Hajde edhe pak të këshyru a munde me kalu. Let's go! Oh my god, bro! S'jom normal që shu të ecë, ej. Shumë e shpejt jom bo. Hajde. Hajde të presim qëto, desa tulet kjo. Shkojna, oh, ja deka, e deka. Zhurma e çokoladës më knaqi, bro. Shumë e mirë. Leka, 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 leka. Leka, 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 leka. Okej. Ja, po tuta me kalu, se mos po deki. Edhe këtu po tutna, se tash del, atë thash. Skip. Shop. Pas ka dhe shop këtu mëre. Hajde shpejt. Okej. Hajde qëto, please. Shkojna më ka dal, Rose, okej? Më ka dal. Më ka dal, ka dal. Hajde. Nalu. Qështut? Qështu? Okej. Nice. Teddy Bearën e kalojna shumë easy e kalojna. Okej. Ah, stage 11, bro, po po ti prish nervat. E di që s'ko me kalu, kështu që jam të dosh mi marr edhe një miqësi. A muj tash me marr uh, jo sounding, kjo. Këto a muj me marr? Ah, kjo ko ka 5000, bro. Mm, ko ka shumë shumë e shtrejt, atëherë të këshyri ma mundem pra me kalu qatë stage-in e 11, edhe pse nuk besoj bash që mundem me kalu. Po, opet, nale, nale, nale se këtë të më shtyp. Hajde tash. Hajde, fix, fix ul qaja poshtë. Qështot, a që të pak ma ka dole, qështot, nalo! Qështot, se edhe kur po du mundol, kjo po rrëshet. A po din? Po rrëshet edhe... U, sa easy e kom kalu, bro. Uhu, teddy bear! Oh, sa shpejt kom ardhë. oh! Okej, se u tuta thash mos po bi poshtë. Let's go. Hajde. Oh, s'ka shansa me kalu në qëto, bro. Kush më re kalon qëto? Ku, ku bre, hajde. Të pojna diçka për shqipe, pse për s'po muj me kalu? Shumë po m'vjen inati, bro. Hajde edhe një herë ta provojna. Hajde. Ah, çka bona. Mas. Oh my god. Pa Robuxa është nuk është shumë easy kjo loja, bro. Mos të kisha pas Robuxa kisha ndej krejt. Uuu, qysh pe kalon e ideali. Qyre? Wow! Unë nuk muj si ky. O problemi që duna ndoshta me ngatë ajo mu bu ma shpejt. U, e kalova dhone edhe qëtu, okej, nice. Hajde. Ma! Ah, që aty po gaboj e dhone. Ah, bre, që aty po gaboj. Prit, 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 se e kom një ndjenjë që kom me kalu, okej? Inshallah. Hajde ta këqyrim edhe njerë ku është. Hajde. Se s'bon këtu mu nalë, hiq, sa ma shumë që po nalësh, po të rrëshet koma dhe po bjen. Uh, zemra, shqipe zemra u të mbu. Oh my god, që shumë, oh! Oh no, edhe pak! Veç edhe pak! No, nuk po ma qet mo revive! Hmm. Okej, yani, pra atëre, po pres edhe pak, dej, ndoshta dej 105 kur mushet. Bona bile edhe pak ma e shpejt, okej? Ho, që shpeshini 111 e kom lonë për mu mush. Edhe tash, o të shku shumë ka dale. Edhe no, s'po ta nerva ma shumë. Atëhere, let's go, të këshyrim a mundë me kalu tash atë stage-in tjetër. Oh, sa e shpejt, ju bro, sa që edhe as çokoladë s'po mundet me më zonë për mas. Oh, e kalova pasha zoten, veç ajo që u qu nalt. No. Hajde, hajde, shkojna opet, ta këshyrim. Let's go, let's go, let's go. Oh my god. Këtu s'po bëj ka hiq me këcy, veç me ecë drejt. Sa që shumë e shpejt jam, sa që vetë pi kalon. Okej, let's go, let's go, let's go. Uhu! Oh my god. Hajde shkojna shpejt, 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 shpejt. Nice, e kalum edhe qëto. Hajde edhe këto ta kalojmë. Qështut, qështut. Nice. Oh, kur ma easy nuk i kom... Aj, rosh, vetit mësysh. Kështu që duhet me bo revive di që atë. Okej. Hajde. Hajde, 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 hajde. Jom bo goxha e fort edhe e shpejt. 111 level, sa që arushët si do këna si hije. Huu! Oh my god. Okej, tash ta kqyrim a mundem qëto me kalu. Oh my god, që të bo zemra. Bile qëta ta kaloj shqipet e mija, okej? Bile qëta ta kaloj, okej? Oh my god, let's go, let's go. Huu! Nice! Nice, nice, nice. Tash atje. Okej, a qëto zor se bëj me ra poshtë. Hajde! No! No, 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 no! Oh, shit, no! Tash nuk bëj me bo as... Hmm. Amo për pak, o bro, për pak. Okej, mbretim qëto shqipe edhe është era fundit që jam të provu, okej? Nëse s'fitoj edhe që tash, mo bro, e lo për episodin e radhës që kom e lujt, se kom e vazhdu këtë lojtë se po më pëlqen shumë. Oh my god, hajde, hajde, hajde ata pak. Hajde, edhe shtu, edhe shtu. Oh, që atë e kom shtirë. No! Që atë s'po mëj me kalu. Hajde edhe njerë për provoj. Masi po ma qetë revive edhe njerë. Oh my god, veç atë për kom shtirë me kalu shumë. Te që kjo, uff, hajde. Edhe pak. Oh. Okej. Stage 11, bro, shumë i vështirë. Shumë i vështirë stage 11. Oh, e kalova! Oh my god, e kalova! Oh, ku kalo? Të nalt. Okej, hajde të kalojna ka dal ka dole, okej. Okej, ka dal ka dole të kalojna, qështu, qështu. Oh, stage 12, bro, kena fitu. E qa ka që atje? Oh, boss is coming, po tho. No! No, rush poshtë! Oh my god. Nuk më las me përfundu, bro. Okej, shqipe, opet u ktheva për fillimit edhe mbriva opet qëtu. Ta kalojna edhe qëtu, ti kalojna, inshallah më rëzë zot nuk bi se gjithë ka fundi one pe... Oh my god, ajde. Amo, a më beson se shumë easy ku marrë. Yes, bro, shumë easy ku marrë. Shqipet e mija me që ka që po me përfundu, nuk e di qëfar bossi është qaj, ose a ka me mjek, a qka ka me mbo, nuk e di, amo po tut në njëherë me shku atje, se ndoshta më duhet ma shumë me hec, me bo level, apo kuptoni. Ke qka do me bo, ne po du me bo plus 2500 mi marrë qëtu, se e meritoj, 5000 mora, oh my god, 5400. Këshyri qka muj me marrë, uh, uh, rebirth ta bëj, edhe muj me marrë Trails ose Aura ju, amo kësi tjetër, 5000, a, që e mora qëto, këshëne? E mora një tjetër të vjollce, level up, bro. Shqipet e mija, nëse ju ka pëlqy kjo lojë, bëni një like, comment, subscribe, ju dua shumë dhe shihemi në episodin e radhës. Love you! Bye bye!